E di çfarë më ka kujtuar kjo situatë, se ne që jemi rritur midis dy sistemeve, kemi jetën të ndarë, gjatë socializmit, komunizmit, thuaj që ishin disa paradokse, dhe një prej tyre ishte që njerëzit bëjnë si kur punojnë në sistemin ku kemi jetuar, edhe qeveria bënë si kur i paguan. Në fakt, ky paradoks është real edhe sot. Është real edhe sot, sepse pagat që jepen janë qesharake në krahasim me Evropën dhe vendet, s'po them shumë të zhvilluara, por të zhvilluara, dhe kuptohet, ne në Evropë synojmë, shofim, kjo është e keqja, sa ishim komunizëm, ishim të mbyllur në atë vrimën e zezë, unë kur kam dalë jashtë për herë të parë, thoja që çdo gjë që ëndërron, do ta gjesh atje. Dhe kur kam dalë në 91-shin për herë të parë dhe më rastisi shkova në Angli, reagimi im ishte, ne nuk pas kemi qenë të zotët as të ëndërrojmë. Do më thënë ishte dhe për te i ëndrave. Ishin ëndrat kotë, ishte dhe për te i ëndrave, ajo. Kështu që dhe ne, në raport me vëndet e tjera, kështu jemi. Prandaj kemi këto hemoragji të trurit dhe të rinis. Sepse duke qënë të hapur dhe në kontakt me botën, për një pag më të mirë dhe për një kushte jetese më të mira, largohen të ashtit të parë të rinë, po kanë fillu largohen edhe njerëzit e kualifikuar, edhe truri dhe profesionistët. Dhe, si që thonë që nuk ka rëndësi taksimi për zhvillimin e biznesit. Dhe po të shikosh, po të bësh intervistat, dhe në fakt ne kemi provuar në qeverisjen, kur u provua të tonë, kur u provua taksa 10%, pritej një hemoragji e madhe në buxhet. Në fakt, u 2.5 herë u rritën të ardhurat në buxhet. U zgjerua baza e taksa paguzve, dolën ata nga informaliteti, se si avlen të mundimi të mereshe me truke informale për të ulur taksën që paguaje, dhe u rritën të ardhurat në buxhet, sepse të gjithë filluan të paguanin taksën. Kështu që politika e taksave, politika e pagave është shumë e rëndësishme, por nuk bëhet me të rënshkopi si Starezi, që pse ai ka rrogën më të madhe dhe nuk e kam unë, sepse është e vërtet, ka diferenca, ai sistemi i kaluar, na ka lënë një damk në mëndësi, që është transmituar për fatkeq, jo vetëm nga gjyshërit, babalarët, por bizotron akoma dhe tek brezi i ri, që kërkojnë pagën pa kundër përgjigje, pa punë, dhe pa cilësi. Pse jo unë, po vetëm ti. Ky është një lloj qëndrimi, një lloj mëndësie, të themi, që vërtet dëmton shoqërinë. Por nga ana tjetër, ata të cilët mund të japin më shumë dhe mund të rrisin produktivitetin, për fat të keq po largohen. Dhe kryesori është çfarë thotë, gjëja e parë kur e pyet, një pse po ikën infermierët, se këtu është shumë e dukshme, s'ka kush na marri më gjak tashti, na dalim me kratë nxira, sa herë bëjmë një analizë nga më të thjeshtat, pse po largohesh, thotë po në Gjermani un marr minimumi 2000. Kjo është fjala e parë që të thotë, pastaj kalon ke arsimi i fëmijëve, ke ardhmja e fëmijëve, etj, etj, sepse e shohin perspektivën me syze të errta.